Jemi në këndin e kuzhinës, sa po takova zonjën Vjolca, me gjithë përbërësit e saj mbi tryez, duke na prezentuar tashmë se ku do të na çosh, si çdo të enjte, ne largohemi nga Shqipëria, provojmë kuzhina të ndryshme nga Evropa, jemi në Evropë. Unë mendoj që sot do të shkojmë në Portugali. Po. Në Portugali. Po. Me çfarë kuzhine jemi aty? Sigurisht, me që Portugalia është një vend i rrethuar nga ujrat, unë kam zgjedhur sot një nga recetat e tyre, që e përdorin shpesh një gatim, jo sup, por gatim në formën e një gjelle, fileto peshku, ato sigurisht kanë peshkun që kanë ujrat e tyre, po unë kam prur një fileto merluci, dhe do t'a gatuajmë me 2 kokra, 400 gram domate, 400 gram patate, një spec të kuq, një spec jeshil, një tuf koriander, 2 gjethe dafine, 3-4 thelpi hudhër, 2 qep të grira si në formën e një sallate dhe i gjithë ky gatim do të zjej me përqindjen e ujit që kanë vetë përbërësit dhe me 250 ml verë të bardhë. Pa tjetër dhe kryp dhe vipenkuzi. Sigurisht që peshkun e gjitha produktet nuk shkuam i morën Portugali, por i kemi marrë... Pa tjetër, unë thash, unë i kam besuar për bërzve që unë ma dje dhe specat dhe peshkun, verën dhe të gjitha i kam marrë ke këmë yje. Pa tjetër, shdo fundjavë ne ndoqëm në fillim të javës, së kësa jave, që pazarit i jemi bërë gjithmonë të këmë yje, sepse aty gjejmë të gjitha për bërësit. Po, dishat theksoj që në këtë recet, portugezët nuk përdorin 3-4 lukë vajulliri si që ne përdorim kër gatuem një gjellë të kësaj sasije, por përdorim mesatarisht një filxhan vaj, filxhan qaj, për të fjallë për një filxhan qaj, ose një gotë e vogël, 200 ml vaj ulliri. Dhe unë do të përdorë sot vaj në altis. Mendoj që do në dalit një recet e shishme, duke parë për bërësit, dhe se si do të harmonizohen ato në të nxere, mendoj që do të dalit diçka një gatim koncentrat në basi ne nuk do të përdorim fare uj. Atëhere, njësim nga puna. Në një tas, do të hedhim domatet, në basi i kemi qëruar lëkurën, unë i kam prerë në kubik vetëm pjesën e tullit të tyre. Dhe këto e dim një sekret që na ke mësuar, që e vendosim domatet në ujë të ngrohtë, diçka e tillë, dhe kam fiksuar këtë pjesë. Patjetër, mjafton 30 sekonda, dhe me njëherë po t'i nxjerrim, do t'i vendosim me majën e thikës, do të bëjmë një kryq në majë të domates, i vendosim në ujë të valuar dhe me njëherë lëkura del shumë thjesht. Tani do t'ja presim domate në katërsh, unë këtë po e veprim po e bëj për të konkretizuar se si veprove, do t'largoj tullin e tyre, tullin pjesën e farave, do t'a heq komplet pjesën e farave, dhe bëjt fjalë për pjesën e tullit të domates, ku nuk ka as lëkur, as fara. Pra të bërthamë në bërthamë. Këtë pjesë, po, ne do të apresim në kubik. Pra dhe pjesën më të lëngshme të domates, ne kemi larguarë. Pra vetëm këto do të përdorim. Do të përdorim, thash, 2 kokra qepë. Unë domaten e kam hedhë komplet, qepë do t'i grimë, si për salatën, po nuk po e hedhim këtë domate, do t'a përdorim edhe këtë, dhe mbarojmë punë. Po me qënë se kemi, sa pesh kemi 3 të mdhenjë, mesatarë ose të mdhenjë quen këto? Jo, 1 kg fileto peshku. Po ja këshu me sërë janë 3 të pak. Mund t'jen dhe 3, mund t'jen dhe 4, varet nga madhësia e tyre, por kë gatim për 4 persona, nevojiten 1 kg peshk fileto. Me qënë se jemi dhe drejt fundjavës edhe sigurisht në nevojit janë recetat të tila peshku, zakonisht fundjavës ja rezervojmë peshkut edhe ushimeve qoft ato më të leta, duke qënë se i dhe java është ngarkuar, ne mundohemi të sjellim recetat të thjeshta dhe praktike, por duke qënë se anvisa tona janë gjithkon të zëna, mund t'in anvisa që janë dhe në pun të tjera dhe sigurisht ju nevojiten sa më shumë mendime dhe recetat. Me përbërës që gjenden shumë kolaj. Që di unë më përkon dhe me shijet e mija, që kjo recet në e vërtet do të gatuajmë në tenxhere, por edhe kjo recet nuk do të skuqim absolutisht asë një. Se po shikoja, ka tavën dhe një vjota, po është për në tenxhere, nuk është tavë peshku. Jo, për në tenxhere, thash është në formën e një gjele, tani kemi punë me qepën,
Dhe me njerë të gjitha këto që sa po i bëmë, do t'i vendosim në tenxhere, sepse duhet ta anoncojmë pak publicitetin. Jo, do t'i vendosim të gjitha njerë këtu në tas. Të gjithë vazhdosim që kemi. Okej, neve do të shkëputemi për një hapsirë të shkurtër publicitare, është momenti për t'i falenderuar bashkëpunëtorët tanë dhe do të rikthehemi për të vazhduar me recetën. Po vazhdojmë punën në këndin e kuzhinës, ndërkohë përveç qepës, zonja Violta, po në kubik edhe specat. Jo, specat në shkopin. Në shkopin? Në shkopin të gjatë. Se ka shumë rëndësi dhe forma e prerjes. Po pa tjetër, pa tjetër. Ndërsa patatet e zjera do t'i presim në kubik. Gjysmë të patate, gjysmë të zjera, jo të zjera komplet, se do t'na bëheshin laç, por gjysmë të zjera. Dhe këtë e bëjmë për arsye se gjatë gatimit ne nuk do t'a trazojmë shumë gjellën, për arsye se nëse do t'a trazojmë shumë, peshku, filluta e peshku do t'na shpërbëhet. E ne duam që copat e peshkut të rinë ashtu siç ne do t'i presim. Prandaj dhe bëhet përzierja këtu në një tas të vetëm me yndyrën që thamë. Pra, e rëndësishme, ose më mirë të themi tradita e këti gatimi, është ke vaj, vaj është sekreti. Nuk do t'jetë një gatimi thatë shumë, por të gjithë përbërësit do t'jenë në vaj, po thuaj se si të marinuara, si të zira, si në avull, ja. Unë këtu i kam hedhë të gjithë përbërësit. Do të hedhë këtu edhe koriandrën të grirë shumë hollë. Nuk hidhet në fund, por hidhet tani. Do të hedhim krip piper të zi, edhe pastaj me një herë, shumë e thjeshtë është receta. Po. Si thua, Niki? Është receta më ngjan sikur është dhe shqiptare. Me përbërësit që po përdorim edhe... Nuk është as pak shqiptar. Jo, i afrohet, ndoshta nga timeve të shumta që ke bërë këtu edhe krijojnë atë ide. E lëmë atje ke sallata, fillimisht po thuaj se është si një sallat. E qartë, sepse peshkun i mësuar në tavë vetëm të përdorim. Tre, thelbi hudhër mjaftojnë, do t'i presim në copëza, jo të shtypura, në copëza. Dhe receta po thuaj se përfundoj, vetëm prerja e peshkut nga nevojitet tani. Si përfundoj, përfundoj fare? Fare. Me përbërësit që t'i jedi më pas të gjithë në tenxhere? Të gjithë në tenxhere. Tani këtu, si që shikoni, shishja është 1 kg vaj. Do t'i hedhim vaj bollshëm dhe mua më vjen në ndim vaj altis. Ja dhe pak dhe 200 ml vaj ose një filxhan çaj i bollshëm. I trazojmë të gjithë përbërësit edhe një lugë, do desha, Niki? I trazojmë të gjithë përbërësit së bashku. Mi hidh këtu dhe patatet. Dhe tamam jemi si kur kemi një salat. E veçantë si recetë asë njëherë se kemi gatuar këshune. Asë një loj gjellë, asë një loj supe. Po, së do mos peshkun që kryesisht edhe tëftuar i tanë që në vinë, në tavë vetëm në kanë stjelë, ose edhe ne vetëm... Tani, do të marim një tenxhere. Dhe në tenxhere do të hedhim, hedhim dhe pak vaj, se nuk është plotësuar të manë. Pra vaj me bollikë. Dhe do të hedhim gjysmën e përbërësve që kemi trazuar në tasë. Ja, gjysma e përbërësve, është paka shumë në një gjëndje të lëngshme. Do të hedhim krip. I hedhim dhe këtu pjesën tjetër të kripës. Piper të zi. Dhe tani, peshkun do të apresim në kubik të mëdhenj, ose më mirë të themi, në një gjatësi 5 cm. E largëm që këtë tasin? Me këtë më të madhe. Që të më shojnë ambisat më mirë? Këtu. Marim një filet peshku. E presim njerë në mënyrë gjatësore. Fileta, si që dini ju të gjithë, nuk ka fare hala. Dhe i presim kubikët në 5 cm. Dhe i radhisim në komplet si përfaqën. E brëndshme se përsëri të nxjerrin sipër, ne do të ambulojmë me... Përbërësit që e shtruan pjesën e parë, me shtresën e dytë. Me salatën tjetër. Me salatën, po. Salatë perimesh dhe koliandër kemi hedhur, vetëm krip, vaj.
Në pjesën anësore, i heqim qik vetëm këto bishtat, i kam larë. Do të vëmë gjethet e dafinës. Ana shtengjeres? Po. Në cepat? Një këte, një këte. Marim pjesën tjetër të peshkut. Nuk e, kam kuriozitet se si do dalë në fund gjithë. Kjo gjell me peshk, duket mund të dalë si sup, se këto do lëshojnë atë lëngun e tyre, apo jo? Sup nuk do dalë një gatim me pak lëng, jo me shumë lëng. Supa është pak më lëngshme. Ndërkohë, ne sa po të vendosim këto përbërës të tjerë, sigurisht që si ndodh edhe me shtetet e tjera, do të ndjekim një insert ku aty kemi përmbledhur, le të themi, gjithë traditën e gatimit të Portugalisë. Besoj se mund të përmbajë një insert. Ja, kemi kohë edhe për atë punë. Plus edhe traditat, kulturat që vijnë nga ky shtet. Peshku në vendin kryesor në Tryezë, ato e përdorin, i vendosin. Po Norvegjia ishte në vend të parë, e mban mend sa kemi salmonin, thënë? Me salmonin, po 4-5 herë në javë norvegjezët konsumojnë salmonin, peshku. Pra edhe norvegjezët kanë turrave të tyre. Janë në linja perfekte. Po, edhe inteligent. Po. Mbaruam dhe me peshku. Pjesën tjetër, si për po. Pra, i mbaruam të gjithë përbërësit, ëh? E vendosim të nxjerrin aty. Hedhim dhe pjesën tjetër të përzierjes që kemi në tas. E komplet vajnë. Dhe çdo të bëjmë? Do të hedhim 250 ml verë të bardhë. E hedhim dhe verën e bardhë. Dhe tani do ta vendosim në zjarr, do ta lëmë 35 minuta fillimisht në një temperaturë të lartë, sapo të nxjerrja të fillojë të na fluskoj të zi, të fillojë të zi, ne do ta ulim temperaturën në një temperaturë mesatare dhe ajo do të fillojë të zi avash avash. Do të mjaftoshin 35 minuta. Dhe gati në shgat. E qartë. E vendosim bisom, ndërko unë mendimin e regjit do t'i përmend dhe njerë përbërësit, se cilët janë përbërësit e këti gatimi portugez, më pas do të ndjekim i sertin për të ndarë më pas me njerë me publicitet. Gatim portugez me peshk në asil zonja Vjolca sot në të tejnë të në këmdin e guzhinës, ju nevojiten 1 kg fileto peshku, 2 kokra qep, 3 thelpin hudhër, 1 speci kush, 1 speci jeshil, 400 g domate, 400 g patate, 2 gjethe dafin, 250 ml verë e bardh, 1 tuf majdanoz. Këto janë përbërësit, i shënojnë avisat me kujdes, nëse dëshironi dhe ju pëlqeu kjo recetë, shumë e thjeshtë ishte në fakt dhe shumë e shëndetshme, ka pëlqyer ta shijojmë në fund. Përshëndet nuk diskutohet. Patjetër, sepse të gjithë përbërësit i ka bio. Bio dhe është shumë e rëndësishme që unë nuk kam skuqur absolutisht asgjë. Këtu qëndron sekreti i të ushqyerit. Është vetëm mezierje dhe unë kam thënë që gatimet me avull dhe mezierje janë luks për shëndetin. Është qartë. Mirë, inserti për Portugalin do të shkëputem me publicitet ka edicion informativ dhe ne do të rikthehemi në pjesën e dytë të këndit të kuzhinës. Ushqimi lua një rol të rëndësishëm në kulturën portugeze, ashtu sikurse dhe në çdo vend tjetër të botës. Pjata tradicionale portugeze karakterizohen nga ingredientë të thjeshtë me bazë peshkun, papërjashtuar padyshim erëzat të cilat luajnë një rol të rëndësishëm në këto receta. Veçanërisht, kuzhina në Portugalinë jugore ka ndikime arabe dhe maure. Në shekullin e 15, princ Henri urdhëroi eksploruesit e tij për të sjellë përsëri në Portugali fruta egzotike. Interesi i portugezëve për përbërës të caktuar si kanela apo keri pluhur, për shembull, është trashëguar që prej kësaj periudhe. Sot, kuzhina portugeze ndryshon nga rajoni në rajon, por peshku i freskët gjendet pothuajse në çdo menu. Gjell kombëtare është bacalhau, një obsesion i portugezëve që prej shekullit të 16. Sardelet e pjekura në zgar janë të njohura në qytetet bregdetare, edhe një përzierje llojeve të tjera të peshkut njihet gjithashtu në Portugali. Në vend të ka mjaft restorante nga ku spikasin specialitetet e detit. Një tjetër pjatë kombëtare është edhe ajo që gatuhet me shumë lloje mishrash me perime.
Mishi i derit preferohet më së shumti, a i gatuhet në mënyrat të ndryshme. Kukureci me fasule mbetet një tjetër gatim tradicional. Shumë nga pastat më të shquara të vendit janë krijuar nga mungeshat në shekullin e 18, të cilat i shitën ato si një mjet për plotësimin e të ardhurave të tyre. Shumë nga krijimet e tyre kanë dhe emërtime tepër interesante, si për shembull zemrat e engjëjve proshutë nga qielli. Një pastë e veçantë që i përket këtyre krijimeve mbetet një lloj krem karameli i spërkatur me kanell. Para çdo vakti në një nga restorantet në Lisbonë ose diku tjetër në Portugali, ju keni mundësi të provoni bukën e cila vendoset mbi tavolinë, një bukë portugeze e shijshme. Takohemi sërish së bashku në këndin e guzhinës. Patjetër. Në pjesën e dytë. Do të vazhdojmë. Në një recetë tjetër. Po. Jemi në gatimin portugez. Në pjesën e parë kemi përgatitur një gatim me peshk, me fileto peshku, po, të tipike portugeze. Kemi ndjekur dhe insertin. Po, dhe rikthehemi për të vazhduar me traditën portugeze. Po. Po. Dhe tani ne do të vazhdojmë me një recetë tjetër që është përsëri në traditën portugeze, por diçka e ëmbël. Bëhet fjalë për një tartë tort me krem, ku përbërësit që ma nevojten për këtë recetë, një pako biskota savojar, po, gelatin, peshku, në çdo dyqan frutash mund të gjindet. Që kjo çfarë roli luan në një vit? Kjo luan një rol shumë të rëndësishëm, basi do të mpiksi panën që ne do të rrahim, së bashku me qumshin e kutis, qumësht kondensonuar. Dhe bashk me biskotat, një pjesë kemi thërmuar, pjesën tjetër kemi ashtu siç janë biskotat. Do të harmonizojmë, pra me 1, 2, 3, me 4 përbërës, do të bëjmë një ëmbëlsirë, një tort. Atëherë, do të më hedhësh ujë në temperaturë ambienti, gjysmën e tasit, ku do të vendosim gelatinën që të zbutet. Për arsye se për të realizuar atë që kanë ndërmjetet. Nuk është nevojshme ti të ngrohtë apo i vakur. Jo, është shumë mirë. Do të vendosim gelatinën. Gjithsej, në çdo paket e ka se sa gram gjëndje të lëngshme, ju do të mpiksini. Pra, për gramaturën që kemi ne, duhet gjithsej 6 fleta gelatinë. 4 të tilla është e mjaftueshme për 500 ml. Po me që ne kemi 400 ml pan dhe 400 ml qumësht kutije, atëre do të na nevojitej një pjesë e tillë. Panën, gjithmonë kemi thënë, për të rrahur mirë dhe për të fituar ajo dëndësin e duhur, duhet ta vendosim në frigorifer, jo në ngrirje, por në pjesën ku frigoriferi ftoh më shumë. Do ta hedhim në një tasë. Dhe do të filloj të rrahim. Do t'jetë shumë vështirë që ne të rrahim panën me dorë, për arsye se jo që do lodhemi, por dhe pala do t'a bëjmë ashtu siç duhet. Kështu që pa tjetër, duhet një rrasë e vezësh, dhe mua më vjen në mendim gjithmonë, dyqani Kenwood, i cilin ndodhet në parkun e autobusëve, tek qendra Kondor dhe tek dyqani i rrugës Shalvareve në Unazë. Duke ngjënë sasi më shumë tani kur rrihet. Sigurisht, fillon të rritet volumi, por do vazhdojmë të rrahim derisa ajo të fitojë dëmsinë e dur. Përse se do të rrazohet përsëri bashkë me qumshin e kutisë, dhe aty pasaj fillon do të bëhet një gjendje më e lëngshme. Mund ta bësh këtë punë? Po, do të vazhdoj me një tepsi unaz. Do të marrim, do të shtrojmë direkt pa lyer me asgjë biskotat savojar. Do t'i vendosim ato me radhë njëra pas tjetrës, duke i mbushur vendet bosh me copëza biskotash përsëri.
shumë është? Sa me trash, sa me fort të bërë, atë me një një tjërë. Ka tre përbërës janë kryesor, pana, qumë qëti në kuti edhe biskota savojar, për të bërë një mbërësit të shpesh, qëfte edhe në shumë të shpesh, në kushtet kur ne nuk kemi ko, po për të marrë një mbërësit. Atëherë i mbushim mjafton. E shohim një. Mirë, do t'jetë edhe një qikë të rahim. Pra, trashësia e parë është po tuaj se 1 cm, duke llogaritur ke trashësinë e biskotës. I mbushim të gjitha boshllicet me copë za biskote dhe më pas do t'i vendosim edhe pluhun nga biskotat që unë sa po i kam grirë. Nuk do të vendoset kjo lloj torte, nuk do të hyjë fare asë në furrë, asë në frigorifer. Po kështu në temperaturë në ambientit, mjafton miqi, do të ndihmoj pikërisht gjelatina, që ajo të bëhet kompakte dhe fort. I hedhim tani. Do të thonë asë në frigorifer nuk do të vendosim që të ftohet? I hedhim qumshin e kutis. Mos ma iqin nga priza, do vazhdojmë përshemi. Do vazhdojmë të rafi mu, mirëse për i shplaj dhe pak këto pjesët. A i hoqe fare, s'ka problem. I vendosim pra. I shohim gjelatinën a u shkri. Po, po thuaj se është gati. I jahë edhe pak. Sa do të vazhdojmë të tirahim bashkë me qumshtin. Duhet të hedhim dhe një sy peshkut që po zihen mbi sobë. Unë në fakt një sy e kam andej, një këtej. Thash që ky lloj gatimi duhet të trazohet me shumë kujdes. Ja, unë e kam ulur temperaturën, po do të vazhdoj përsëri ta ul se gatimi është pothuajse gati. E të vazhdo të rrah këtë përbërjen e dytë? Ja, se rrah, vazhdoj unë. Kjo besu se të bëja ku në të butë, të njëse. E bënë më kremoze, largojnë që këtë. E bënë më kremoze dhe jepë shkëllqim dhe shumë pak në gjyrë. Po, në beshë, ose në pana. Në pana. Tani do të marim gjelatinën. Do të kulojnë mirë. Dhe gjelatinën do të vendosim për sëri me gjiro të avashta. Me gjiro shumë të avashta. Do të kemi shumë kujdes. Do në të shkrirë dhe një qikë gjelatina. Ska problem, e regulojmë kështu. Ajo besoj se do të lidhë për bërësi, do t'i mbaj të në gjitur me njëra tjetër. Do t'i lidhë të gjitë me njëra tjetërën. Do është në hapur në njënë më të gjërë, po s'ka problem, regulohet kjo pun. Imaginu po mështë të kishin këtë pajisje se me dorë, me pyrur nuk mund të realizohen dhëtë. Se dukish nuk do të realizohen dhëtë. Dukish të e vështirë që të bëhesh e të njënë. Do të trazojmë mirë. Ja, u shkri komplet, pashme dhe gjelatina. Po, po, ja, do të trazojmë dhe një qik. Kjetë në një mas të një trajqme. Dhe do të ashtrojmë të njerë, sepse jo, fillon dhe ngrim. Ja, tani është gati. Edhe dora kur unë e lëviz,
është më lehtë. Është më rëndë, jo më lehtë. Më lehtë është kur është diçka më kremoze. Jo, që kalon më shpejt e kanë fjalën se gelatina duke qenë e ngurtë, mendova se të pengonte në lëvizjen e dorës. Po, tani që u ha, mendoj se gelatina fillon dhe e ngurtëson. Tani, spatulën. Po. Dhe hedhim komplet përbërjen e kremit. Kjo besoj se kam më shumë interes, që s'do presim që të... Jo, do presësh, se kjo apo... duhet të ri për, jo, për të një 30 fur... minuta, absolutisht kjo 30 minuta duhet të ri në këtë gjëndje. Po, pa e vendosur në fur. Pa e vendosur në fur. Do shtrirë komplet. Ne kemi bërë vetëm biskotat e thërmuara. Po. Fare, tani për ta gelatina është sipër. Ka hyrë edhe në ato boshllikët e vogla. Po. Ku ishin dhe i lidh biskotat me njëra tjetrën dhe i ngurtëson. Mjafton ne tani. Do të vendosim biskotat sipër. Nga të gjitha shtetet që kemi sjell në këndin e kuzhinës, se takon ëmbëlsirave të arta, kjo është si më e thjeshta, më shumë e thjeshtë. Me pak përbërës. Shumë e thjeshtë. Tartat që kemi sjell qoftë me duke ngjeshur pak me dorë, ha? E ngjeshim pak me dorë që të gjitha boshllicet të zënë vend, po. Të zënë vend, ha? Ja, mbaruan. Se erën e kaluar bëm atë tartën me boronicë. Jo më pas, më parë në shtetet e mëparshme kemi sill tarta qoftë me sukljash, mbaj mend atë tartën e Norvegjisë sikur ka qenë me sukljash apo jo? Po. Dhe i kemi në garë ëmbëlsirat. Kush është më e thjeshta dhe më e shijshme? Të gjitha kanë shije të veçantë nga njëra tjetra. Ja, tani dhe duke e ngjeshur me dorë, ne kuptojmë që gelatina ka filluar të veprojë. Në fillim, po ta ngjeshnim ishte më e butë për ta shtypur, ndërsa tani sa vjen dhe forcohet më shumë. E gjithë kjo me shumë pak përbërës, janë vetëm 4 përbërës së bashku me gelatinën, pra 400 ml pana, një kuti qumësh të kutije, një nga i qumështi i kondensuar, po, i kondensuar që përmër zonja Vjolca, 6 flet gelatin dhe një pako biskota. Dhe as pak sheqer, për arsye se qumësh i kutis ka vetë sheqer. Edhe biskotat edhe pana, gjithashtu ka sheqer, dhe biskotat kanë sheqerin e tyre, që që nuk ka fare nevoj për sheqer. Nëse sot ta lëmë në këtë formë që duke i kujtuar ambisave që kjo do të qëndroj për 30 minuta në këtë gjendje siç është pa e vendosur as në frigorifer, as në mund ta vendosim në frigorifer, po jo atje ku është shumë ftohtë, po edhe në një temperaturë ambienti jo të ngrohtë, mendoj që gelatina do veprojë dhe do të ham tortë të thjeshtë dhe të lehtë. Zonja Vjolca, për sa i takon peshkut, ne do të ta servirim, të marrim një pjatë për ta serviruar së bashku me ëmbëlsirën. Është gati besoj në këtë formë. Them që gati është, do një pjatë të thellë. Po, po marr pjatën që e përgatisim për. Pra, siç e shikoni, tani peshku dhe perimet janë në yndyrën e tyre. Tham që portugezët përdornin shumë yndyrë për të realizuar këtë recetë. Pra, gati një filxhan ose një gotë të vogël, ku mesatarisht është 200 ml vaj ulliri. Edhe unë sot, me çfarë vaj e përgatita? Me vaj altis. E servirim edhe për... Do të marim me shumë kujdes, që mos në aprishen filetot e peshkut. Shok që edhe patatet nuk janë tretur, ashtu si që kishim frikë në fillim, duke qënë se ishin gjysëm të zjera. Edhe pse ne i hudhëm, gjysëm të zjera. Po. Them që mjaftushëm është për një porcion.
Pra kanë gjyrat e duhura, ka pataten të vejrë, ka peshku. Shumë e bukur, duket dhe shumë e shishme ka për të qënë. I ka të gjithë përbërsi. Si recept portugeze që është. Dhe koriandra nuk është dekoloruar fare. Dhe pse, ka zjerë. Po, jesh shumë e sigur që anvisat që sa po e kanë hapur ekranin e News 24, do të donin të adinin se si e kemi realizuar. Kjo është thjesht një gatim portugez me fileto peshku, ka në përbërje të vetë perime. Sigurisht ne kemi realizuar në pjesën e partë të këndit të guzhinës, si kemi përmendur edhe përbërësit. Ndërkohë, zonja Vjolca, do të kishim shumë dëshirë të na e përmendi edhe një herë, flasim edhe për anvisave, si vepruan për të realizuar këtë recetë dhe për ta sjellë në këtë formë. Do t'i them anvisave edhe diçka. Si do ta nxjerrim tortën? Mbas 30 minutave mjafton me thik, ne të kalojmë thikën shumë lehtë në gjithë anët e tortës. Dhe më një herë heqim unazën dhe pastaj presim në feta feta, si pas dëshirës. Po, tani hidhemi ke receta e parë. Si vepruam? Thamë që ishte 1 kg fileto peshku. Zgjedhja është e juaj, mjafton që peshku të jetë filet. Do ta presim atë në copëza të mëdha, 5 cm gjatësia e copave. Patatet, 400 gram patate do t'i vendosim fillimisht i zjejmë, jo për 30 minuta, por për 15 minuta. Do t'i qërojmë dhe do t'i presim patatet në kubik. Para se t'fillojmë gatimin, të gjithë përbërësit për para do t'i vendosim në pozicionin e duhur që është do të gatuhen. Po, pra, do të presim specin jeshil dhe specin e kuq në shirita, do të pastrojmë domatet komplet nga farat dhe nga lëkura, do t'i presim në kubik të vegjël, në një tas më vete, në një tas tjetër dy kokra qep të grira si për salat, shumë hollë, dhe më pas patatet tash në kubik, koriandrën të grirë hollë dhe peshkun të prerë në copëza. Perimet do t'i bashkojmë të gjithë në një tas të vetëm, sikur do të bëjmë salatën. Pra, qepën, specin e kuq, specin jeshil, patatet dhe koriandrën e grirë shumë hollë. Kush është koriandra? T'ia sqarojmë njëra anvisave. Kur shkojmë të blejmë ndonjëherë majdanos, ne kemi majdanozin që është me gjethe të madhe dhe të shkëlqyer, por është pak si më i butë dhe një lloj që ndonjëherë anvisat e ngatrojnë, thonë, përsëri dhe për të që është majdanos, por vjen në një gjendje më të egër dhe degëzën e ka pak si më shumë të degëzuar. Dhe aromën sigurisht e ka më ndryshe se majdanozi. Pikërisht kjo që po ju them unë, kjo pjesa tjetër që vjen si më egër, është koriandra. Ajo që duket si majdanoz, po se s'ka erën e majdanozit, do të jetë koriandra. E grim dhe atë hollë dhe në tasin ku i kemi vendosur të gjitha perimet, do të hedhim dhe vaj. Vaj pra me bollik, gati një gotë ujë të vogël ose një filxhan çaj. Do t'i trazojmë të gjithë përbërësit së bashku duke i rregulluar ato dhe me krip dhe me piper të zi. Do të marrim tenxherën dhe gjysmën e tasit që kemi trazuar perimet, do ta hedhim në shtresën e parë. Do të vendosim pastaj në një shtresë të vetme të gjitha copat e peshkut ku ne kemi prerë, pra në copza kubik shumë të mëdhenj. I mbulojmë përsëri me pjesën tjetër të sallatës, ti themi që përgatitëm, të perimeve që kemi trazuar dhe në fund fare do të hedhim 250 ml verë të bardhë. Të gjithë këto përbërës fillimisht do t'i vendosim thash në tenxhere, por në temperaturë të lartë, sapo tenxherja të fillojë të valojë. Ne, ashtu me kapak si që është të mbyllur, do t'a ulim temperaturën pothuajse në gjysmën e nivelit. Do më thënë në një temperaturë mesatare. Do t'a shojmë përsëri, do t'a trazojmë me shumë kujdes që mos në thërmohet copat e peshkut, si që shikoni janë të plota, dhe përsëri do t'a ulim temperaturën. Në një temperaturë të ullët, të zjej për 35 minuta dhe gatimi është gati. Nuk do dali një gjellë shumë e lëngshme, shumë pak lëngë ka, sa që e bën gjellën më të shishme. E të mendosh që këto filetot e peshku duket sikur i kemi ngjyrën në miell, sepse janë mbrukur shumë me këtë ngjyrën, sikur i kemi skuqur, po nuk kemi përdorur fare. Sepse duam shumë rol ajo temperatura e lartë, edhe kur ne duam të bëjmë një fileto. Mishi. Po. E nxehim në fillim tiganin shumë, mund ta kemi pastaj e lëjmë me pak vaj dhe më një herë vendosim copën e mishit. Dhe copa e mishit fillon e zbardhet pothuajse deri në gjysmë. Nëse ne do ta vendosim në një tigan të zbet, të vakët, ajo do nxjerrë ujë, do nxjerrë lëng, e kupton? Dhe unë kur e vendosa tenxherën, tenxherja, më falni,
soba ishte e ndezur në temperaturën maksimale. Maksimale. Dhe kështu mendoj se kam shumë gjithmonë, jo un. Ata që janë profesionistë për këtë punë, që ne të gatuajmë dhe të ham një recetë, një gatim të shishëm, do të luajmë gjithmonë me temperaturën. Patjetër, kjo është për gjitha llojet e gatimeve që neve sjellim, por kam përshtypjen se ky lloj gatimi i peshkut është më familjar, ka më shumë sigurisht është. Ka më shumë vlerë sepse nëse ta bënim atë peshk, 1 kg peshk në tavë, të fat, ëh, do të kishim mundësi të kënaqemi një gjithë pjesëtarët e familjes, do të ngelëshim pak të pamopur. Këtu është një gjellë dhe është me lug. Perimet e zjera. Është tamam për familje. Ti ke perimet e zjera të marinuara me verë dhe me vaj ulliri. Edhe me buljon peshku. Dhe me buljon peshku të shëndetshëm. Peshku ka nxirr lagështirën e vet. Po, lagështirën e vet. Mirë, kjo ishte pjata e parë. Në pjatën e dytë, në recetën e dytë që ne sjellim, është kjo tort me krem, po nga Portugalia, më të thjeshtën që ato e përdorin për ditë, ne vendosim dhe një sert nga Portugalia ku baza e ushqimit e tyre nuk ishte vetëm peshku, po edhe mishi, gatime të ndryshme me mishe dhe sallatra që janë në çdo kuzhinë evropiane. Dhe sigurisht kjo është një tort që e përgatisin dhe anvisat e reja, shumë shpejt. Këtë ja kemi dedikuar anvisave të reja, sepse anvisat që merren përditë me gatimin kanë mësuar lloj-lloj recetash dhe ëmbëlsira ashtu në kundin e kuzhinës, qoftë nga shtete të ndryshme, qoftë ato që sjell zonja Vjolca përditë. Do më lejosh mua ta shpjegoj me dy fjalë këtë? Me sa mbaj mend që ta përgatis edhe unë në shtëpinë time? Unë kam. Këtu është pika e kënaqësisë time. Wow, ja kemi arritur dhe kësaj dite. Pra, ne kemi përdorur për tortën me krem nga Portugalia, pana, kuti, qumësht kutie, këto fletët e gelatinës dhe biskotat. Fillimisht në këtë tavë që ju shihni, zonja Vjolca shtroi biskotat savojar, dhe më pas mbi këtë, kemi rahur më pas me pajisjen ton Kenwood 400 ml pana, derisa ajo të jetë sa më e fortë. Më pas kemi hedhur qumshtin e kutisë. Gelatinën e kemi vendosur në një tas me ujin e ambientit për të shkrirë në mënyrë që ajo të lidhë të gjithë përbërësit e tjerë. Pasi i kemi rahur mirë me pajisjen ton Kenwood, ato kanë fituar një trajt të homogjene, pra janë përzirë me njëra tjetër dhe sigurisht që gelatina do të ndihmojë në këtë trajt të fortë të tyre. Më pas kemi shtruar shtresën e masën që kemi përgatitur, sipërsa kemi hedhur po biskota, po të thërmuara kësaj here. Dhe gelatina ashtu si kundër e përmendi dhe zonja Vjolca do të mbush dhe hapësirat boshe mes biskotave. Kjo recetë nuk ka nevojë as për në furrë, as për frigorifer, por në ambient për 30 minuta dhe ju bëft mirë, shumë e thjeshtë për të realizuar. Tani e shikon që jam e vëmendshme në çdo recetë që përgatit këtu. Ka e meriton vitën zonja. Patjetër. Patjetër, ne do vendosim nesër në drek pakollare. Këtu jemi bashkë që punojmë për recetat. Ti falenderojmë anvisat tona dhe të gjithë bashkëpunëtorët që ju shihni në ekran të sjell nga regjia jon, edhe natyrisht për ti adresuar gjitha anvisat e leshikuesit që na ndjekin, ju mund të klikoni në balkanue.com për të gjetur të gjitha recetat e zonjës Vjolca. Pra, te rubrika gatim, aty janë të shënuara me radhë të gjitha recetat që ne përgatisim për gjatë gjithë javës këtu në këndin ton të kuzhinës. E sigurisht në YouTube, klikoni gjithmonë këndi kuzhinës Vila 24 për të gjetur videot e gatimit, aty natyrisht që gjeni më të shtjelluara, jemi ne të dyja me zonjën Vjolca që ua shpjegojmë gjëre gjatë të gjitha proceset e punës në recetat të ndryshme që sjellim, qoftë nga Shqipëria, qoftë nga kreativiteti i zonjës Vjolca, qoftë edhe nga kuzhina e huaj, evropiane, pse jo edhe më tej. I falenderojmë edhe njëherë anvisat dhe sigurisht i lëm takim nesër në orën 9 në këndin e kuzhinës në rubrikën Drek Pakollare për të zbuluar dhe personazhin që e kemi ftuar dhe që do t'na gatuaj këtu tek ne recetën e vet. Përshëndetemi, miru pafshim, faleminderit që na keni ndjekur. Miru pafshim.